Një rrugë të bllokuara në Tiranë për kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj do të thotë miliona euro shpenzime në shërbime të munguara për qytetin, transport e punë të pambaruara. Kryebashkiaku Veliaj komentoi protestën e opozitës pasi inspektoi punimet e nisura për ndërtimin e këndit të 14 lojrave në njësi numër 5, ku ishte bashkë me deputetin socialist Pandeli Majko. Dhuroj që ata që e kishin dorë Tiranën për ta bërë me gjithë këto investime për 4 vjet, të kuptojnë sot që duke e bllokuar thjesht ju kujtojnë njerëzve se si e bllokuan 4 vjet me gjumin bashki, ndërkohë që shumë prej këtyre punëve mund ishin bërë përpara 4 viteve. Besoj që sot jemi dita me natën me Tiranën që gjetëm, kemi ende shumë për të bërë, po kemi ende shumë për të humbur nëse e rikthehemi ke epoka e bllokimit dhe e gjumit dhe jo te epoka e punës dhe investimeve. Nëse i pyesim gjithë prindit shqiptar, pavarësisht se janë të majtë apo të djathtë, preferojnë më shumë që njerëzit që janë kryepunëve të vendit ndërtojnë më shumë lodra për fëmijët e tyre dhe të lënë lodrat për politikën e madhe. Ky kënd lojrash, filmimet e të cilit zyra e shtypit e bashkisë ia shpërndau medias, sipas kryebashkiakut pritet të përfundojë para se fëmijët të fillojnë pushimet verore. Ndërkohë punimet po vijojnë në të tjera investime. Investimet madhore, siç ka qenë rruga Kosovarëve, siç po bën bllogjet në Selit, siç duam të bëjmë shumë shpejt hapjen e komunës së Prarisit nga Medar Shtylla, të cilët sot kanë devijuar në një, por ato janë dy bllogje në vete, janë sfidat tona për këtë vit. Ne do të përrojmë shumë shpejt parkun olimpik. Ky është këndi i 14 i lodrave, pas atij të liçenit, ende nuk është mbushur viti nga një qershori i famshëm, ku patëm një debat dhe një seri protestash pa pikë sensi, ndaj dhe kuptuam që është më mirë që puna të flasi, se sa fjalët, debatet edhe histeria kolektive që na kaplon.